Bill Gates i e plajme të mira, i ja atë që farë në përret muajt në vazhdim. Themeluesi i kompanisë Microsoft Bill Gates ka thënë se kjo verë do të në gjej pa Covid, Tashmë shmë si pas ti pritet që lajme të mira do të në vinë gjatë 2021. Ne tashmë dim që shumë njerëz kanë humbur jetën kurse dëmet ekonomike kapin vlerën e 10 trilion dollarëve, por edhe mbi 1 miliard fëmijë kanë humbur kohën më të rëndësishme, shkollën, ka shkruar Gates në blogun e tij. Me gjitha ta i thot se gjera do të përmirsojnë gjatë 2021-it dhe priten lajme të mira për mbar botën. Gjatë këti viti do të navin lajme të mira, kur mendoj shpejtësin dhe përparimin e shkenstarve jam i befasuar. Raca njërzore kur nuk ka bërë përparim më të math, kur është fjala për shërimin e shfardo së mundje brenda një viti. Një gjë e til kur më parë nuk është bërë, si kur në këtë periud që pokalojmë, ka shtuar gejtë. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetëshëm.